Falënderimi takon Allahu dhul gjelali, cili na ka bërë prej dinit islam, i cili vetëm është i pranum të Allahu dhul gjelali. Salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu aleyhi vesellem, bi familjen e tina, bi shokët e tina, dhe bi gjitha ata të cilët ndjekin këtë rrugë të këtërtin ditën e gjikimit. Unë dëshmoj se nuk ka zot tjetër përvesa Allahu dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem është i dërgumi i tina, dhe lusë Allahu dhul gjelali që edhe neve me në bondë të thotë djekës të sunetit të Rasulullah sallallahu aleyhi vesellem. O vlezen, sot dina data e 20 e mujit fundit të hijretit. Edhe 10 ditë përfundon ki vit i hijretit. Edhe shumë njerëz bëhen marak që kur vere viti i ri i hijretit, duke i pasi që shifestojnë halkit ato vitet e veta, edhe na me jam përnga pak atinëva, përton me festu pak edhe me bon pak zef pak ma tepa. E duke pas parasysh se ashtë përfundim, e dikush mundohet masanena me pregadit vitin e ri me ambëlsina, e dikush me një ibadet ekstra pak ma tepër, e dikush ku e di se çka, ketë këto gjona nuk janë të lidhta me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ata çka duhet na me pas parasysh, është një sen çka shumë mirë tregtarët e dinë. Ndërsa jeta e jonë këtë dunjo, është një tregti e madhe, është një pazarlëk i madhë shumë, është një fitim i madhë shumë. E në qatë tregtien, në qatë pazarlëkin, në qatë fitimin, ka dhe gabime. E mbaj miri tregtar kush është? Është qaj i cili dokumentat, letrat, i ka të patë shta. Pra ta shvisi cili mundohet me gjetë një kontabilist fort, me arregullu dokumentat mirë, që qëfar do inspekcioni me ardhen, a i më koni pacht. Po ka një sen, mas i natë vdesmi, e dalmi për para Allahu dhul gjelal, a i që ka me në morë në pytje, ashtë Allahu, se cilin vetë e vetë ka me morë në pytje, nësa Allahu i din të haptat edhe i din të mshetat. E për atër syje, i menë që mështaj, që vitin e mshelë qka, duke i pastruhe gabimet e veta, duke i pastruhe gjunahet e veta. E Allahu dhul gjelal kalon metoda se qish mu pastru gabimet. Ta kalon Ramazanin, i cili Ramazan qaj shka e agjinon Allahu dhul gjelal jafshin gabimet. Po masane e ka pru haqin, e ka thon qaj i cili e kryn haqin, kthehet e shpia e vete su kur e lind nona. Po nashka s'kina mundësi me shku në haqë, ka thonë qaj shka e agjinon ditën e Arafatit, ju fshihën gjunahet e një vitit, shka ka shku edhe një vitit, shka vjen. Po ndoshta dikujna krejt këto gjona i ka përcen, edhe s'ka vakt me i kontrolu vetë vetet e veta, por dyrët e teubës, dyrët e pishman lëkit, të Allahu dhul gjelal janë qelta. Nuk ka njeri cilë nuk banë gabim. Krejt njerëzit bojnë gabime. Kanë bojnë gabime dhe pejgamberi Allahu dhul gjelal. E Allahu ka pru shembuj për ta. E ka pru Yunusin alayhi salam, i cili kur u mërzit me poplin e vetë, duke i thirë, tha këtos për morin veshën pelon e poplin tem, për shkoj për këshiri për nëntejme. Ndërsa misioni i pejgamberit, qka është, mës belon poplin e vetë, po me ta më konë, sëher me i këshilu. E kur e la poplin e vetë, e hypin anije, e për mi ka dzu që ashtë gabim, Allahu dhul gjelal e bani që mira shorti atina e me qitë pjanin se më kurtalisin ato njerëzit qërë. E ra pjanis e hangër peshki, e kur hinin barkin e peshkit, ju më tek që kjo së provë ashtë pi gabimeve të cilat i ka bonë. Por një dalim ashtë mes neve dhe pejgamberve, që na shpesh herë shofmi që na të bonë gabime, edhe thojnë asë më ka po kërkush. Shpesh herë e shofë një vetin të bon gabime, po hajtë sa në të bon dhe filoni edhe unë jam sikuraj. E nuk në mtekët me kërku të tobe dhe pishman lëk, sikur shka ju mtek, kujna, Yunusit alayhi salam, i cilin barkin e peshki, qka tha, La ilaha illa ente subhanaka inni kuntu minat dhalimin. Laf i madha është kje.
Allahu Dhul-Gjelal nuk ka nevoj ti me ushqy, as me dhonë, me hamër, as me pijë, as kur gjonë. Atina i mjafton veç ti kur i thu, o Zot, ti je, nuk ka që të nërkush përveç se te je. Unë jam qaj gabimtari. E Allah i thotë masi pëdin falë koftë. Pse? Se Allahu është qaj cili falë mas shumë ti. Po na edhe selam kur ti apni, Esselamu aleikum wa rahmetullah, Esselamu aleikum wa rahmetullah, masin shka thojna, Allahume ente selam, o Zot, ti e shpëtuusi, u e minke selam, edhe pi ti janë shpëtim, te barak te ja dhel gjelali vel ikram, i lartësuar jeti o Allah, i cili shumë ikram ju ban, kejtve njerëzive, e ju mtek ju nuzit alehi selam, për gabimin e thiri Allahun, e kur e thiri Allahun, Allahu e nxeri pi barkit peshkit, e pi u ercirave detit, e pi ujit, edhe kur ta lisi për sëri. Një njeri i cili Allahut Dhul Gjelal ju kthehet, edhe e logarit vetë vetin e vetë, edhe thot, La ilahe illa Allahu wahdahu, la sherike le. Dua të cilën ketë na e dina, masi ti bojna të spit, para se mi bojt të spit, mu e zili shka thot, La ilahe illa Allahu wahdahu, la sherike le, lehu l'mulku, wa lehu l'hamdu, wa hu ala kulli shein kadir. E basi na e kënojna të spidovër. Qëtë laf ti kur e thu, së bashku me muezinin, La ilahe illa Allahu wahdahu, la sherike le, lehu l'mulku, wa lehu l'hamdu, wa hu ala kulli shein kadir. Thot për Amerë aleyhi selam, me konë se i ka gjunahet, sa janë kodrat, ha? Kodrat sa janë, të mdhaja, ka kodrë 8.000 metra e nalë. Ha? Thot me konë se e thot që të lafë, sa janë kodrat e mdhaja, Allahu Dhul Gjelal me qaq i bjen falje këti njerëju. Qaq ka gëzohet Allahu Dhul Gjelal kër e thu ti që të lafë. Po le që të bjen falje Allahu Dhul Gjelal. Po qka? Plus ta mjell ti e një dru në gjene. Ti e thave një lafë, Allahu Dhul Gjelal ta mjell ti një dru në gjene. A i ke po dikush e ble një arë, edhe ara e shprasë, s'ka kur gjonë. E qka më nohët të taj ta livroj ta mjell i di shka? E dikush të ta mjell i di penjë. Edhe gjeneti jon ashtë i shprast. E gjeneti jon zbukurohet edhe mjellët me druj, me fjallët edhe me veprat që ka na i bojna. E kur ti e thu, La ilahe illa Allahu wahdahu, la sherike le, lehu l'mulku, walu l'hamdu, wahu ala kulli shein kadir, laf të cilën krejt ju e diri, Allahu ta mjellë ti një drun gjenet, a qaj drun isa është i madhë, nuk ka së ku këto drujt e dunjohës. Po 16 vjetë me hecën nën hijen e tina, që ka që ko ka druni iman, që ka Allahu Dhul Gjelal ta mjell ti në gjenet për hatër që ti në lafi që këtë ti e thove për Allah. A kush e thot këtë laf? Këtë laf e thot qaj i cili i bjen vetit mas edhe mundohet për para Allahu Dhul Gjelal me shku i pas pa gabime edhe pa gjunahe se nuk ka njerë i cili nuk ka gjunahe. Për ata si Allahu Dhul Gjelal kur i tregon qafirat në Kur'an që ka thot emvatun gajru ahja janë thot të vdek nuk janë gjon edhe pse na i shofim një ato hecin na për sipërfaqen e tokës e hajnë edhe pinë edhe i bojnë pun ama dekt janë dekt për zgjalli për shka se nuk kanë besim nuk kanë iman nuk kanë kujna mi unë bështet e një njeri i cili nuk ka besim edhe nuk ka iman vdek për zgjalli. Ama kur dek me ka ketë? Vdek me ka ketë ku t'ja njësë gjunohet mi bo haptazi. Për deri sa qafiri i ban gjunohet mi sheftazi, ashtë i vdek, ama shëtit nga për dunjohë. Ama kur t'ja njësë edhe për haptazi me i bo gjunohet, atër e vdek me ka ketë. Kjo gjo ashtë e spjegume në histori. Shpeshere këmë përmenë, po apet për e përmeni, se thot Allahu Dhul Gjelal fe dhekir fe inne dhikra atem fe ul mu'minin përkujtoje se përkujtimi ju ban dobi muslimanve sa ka prej popujve të cilët janë konë të gjon ka umi adin vë themun Allahu Dhul Gjelal e ka përmen poplin e adit edhe themundit po na nuk përshkojnë atë adit edhe themundit se i kina pak si larg atje po na olmi këtu të grek e boqu ata të cilët janë konën shpiks të shumë ilaqeve edhe të shpiks të qësaj medicinës, që ka hala sot njerëzit nuk din
komentu formulat e tinve të cilat jam kanë lanë njerëzijës. Ku janë sot? Nuk janë kërkun. Po ilmi edhe shkenca ju ka met, ama si popuj, dhe thot kanë dek. Për shka? Se që atëhere kur dështën me ndryshu ligjin e Allahu Dhul Gjelal, e ligjin e Allahu të ashtë martesa, e jo amoraliteti, Allahu Dhul Gjelal i heki prej shëshnijës. Për ata thyje, thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, për ata arsye, thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, kur në një popull të përhapët zinaja një, kamata dy, të qaj popull i vjen fukarallëkja dhe vjen shkatrimi. Dhe thot, kur të një popull përhapët zinaja një, kamata dy, të qaj popull, qka vjen fukarallëki edhe vjen shkatrimi. Kur vjen kjo? Që atëherë kur t'ja nisin dhe thot njerëzit haptazi me bo. Edhin, dikush dhe thot ban gabi me haptazi, vend se me kërku falje, a nuk kërkon falje, për bo të dhe fraher. E kur t'ja nisin me bo fraher, atëherë mo e ka hu familjen, e ka hu pasionien, e ka hu pahiretin, gjitha gjonat dhe thot i ka hu. Për këtë qështje thot për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për musliman, Allahu Dhul Gjelal kam i falë të gjitha gabimet, të cilat janë të mshefta, me priashtim që atinve të cilat janë të hapta. Pse nuk i falë ato të haptat? Për ata që se ti nuk po djenë marë dhe po merë dëshmitar për vetë vetin tanë. E kur ti nuk djenë marë dhe merë dëshmitar, atër Allah e ti po dënë me ta falë, po ti vetë vetit nuk po dënë me a falë. Nisoj, sikur në këtë dunjohë, vëndezë. E ban një gabim, nuk ki dëshmitar, më nëshme ka përci. Ama kur ki dëshmitar, dalin për parasudit, thot, po, filonja. Ama ne, duke jetue me gjunohet, edhe duke jetue me gabimet, diqish i nabon imun dajtinve. I namsu mo me jetue me ta. Gjohën që ka nuk ashtë e mirë kjo. Nuk ashtë muslimoni qaj i cili knaqët, kur i shef njerëzit duke bon e gabim. Pse se, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e shef prej juve një punë të keqe, le ta ndryshon me dorën e vet. E nëse nuk mundet me ndryshu me dorën e vet, me gojën e vete. Po nëse nuk mundet me ndryshu me gojën e vete, me zemrën e vete, ama kjo ma është pika ma e dobte besimit. Ne shpesh herë thojna, lebe se i ka punë të vet ai. Ai ka më dhonë përgjithësi për punë të veta. Se cili varet për kamën e vetë. Ndoshta e keni ndëgju, do thot një tregim i cili shpesh herë përsëritet puna e atij namretit, çka e kish pas një vëlla, i cili vëlla nuk i shkon bash pak tamam. Edhe një ditë për ditëve shkon i thot, o vëlla, a te popullit çka janë të bën gjunahe? Thot, po çka ki ti me gjunahet e popullit, se cila kafsh varet për kamën e vete? Çka ban? Shkon midis qarshijës edhe e blen një dash te kasapi. Thot, lele të varë, që shtu thot se vijun e marë ma dikur. Edhe e la kasapi një dit, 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 tre dit, kur u baje katër ta dit, bo, u nisi qarshia me ardhë erë. Nuk po guxon me hek se e ka shitën. Kujna, vllavit mretit. E shkoj te mreti, i thot, o mret, vllavjot e ka ble, një sen e kalon të une të varë, që atje dhe nuk po vjen me morën, qarshia mu shketer, puna mu kanon. E mreti, po e thit, vllavit, tha, pse be, tha, po ban që si probleme. Po tha, shka kiti be mu, a janë i vartë për kamën e vete. E murë vesh se dikush ashtë i vartë për kamën e vete, po erë i jepë qerve. E kur t'jepë erë qerve, atëherë shka bohët, pi erës nuk mujna me dalas për jashtë. Për ata syje musliman, duhet me rujt një tjetrin, se nëse nuk e rujt një tjetrin, era e shumë vetave, ka me najzon hunën, e ndoshta edhe ka me nahelmu. Unë e puqoditna me një rini, qish mundët më konë razi, që mi ardhë dikush të midis mahalës, edhe mi aqafën qikat e mahalës, edhe ajne në rahat. Në kohën tonë, e maj men që s'ka guzovës frajrë me hinë mahalë dhe me bojë hajgarëna për mahalë tona. Ku ashtë e gjelozi, të cilën do thët e kina pasë mjedë na për babalartë e tonë, edhe na për gjyshat e tonë. Ndërsa sot, qikat e tona dalin prej shkollës, po dalin prej shpijës, të veshta, si kur manikene, kur kush gajli nuk e ka. Se jemi mësu me jetue me gjunah. E kur njeri u mësohët me jetue me gjunah, gjunah i dohët i mirë. Dërsa kjo që ashtë një smundje e zemrës për të cilën ka folë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Ka thonë ashtë një sen.
është një sen që ka në gjoksin ton, që ajo seher që ka ta bajnë që një gjuna, vënohet një pik e zezë. Sot një pik, nesër një pik, mas nesër një pik, tek të e ti sa të nëzihet krejt. E kur të nëzihet krejt, mos sa du shpika vënoj, nuk dalohet. Edhe neve që ashtu duko në nëzih zemra, më gabimet të cilat pëndodhin shoshnijën ton, për na dokën normal, ndërsa nuk janë normal. Nuk janë normal, pse? Për ata që se zemra, na u kanë nëzih. Ama kur njeri ja nisë me bo pun të mira, duke u zbardhu, duke u zbardhu, atëherë dhe thot gabimet të cilat bohën prezencën tone, dokën të rona shumë. Po leqit dokën të rona shumë, po kur ngritësh në një gratë të imanit, njerëzve ju vjenë marë me bo gabim për parateje. Pe imanit të cilin ti e ki, që Allah dhu gjelar të kanë ngritën, aj a gjatë u pira ki, e ka bledh me parët e vetë, anë shëshlin e vetë, ama kur shef ti që e tu ka përci, e më shef ti berakijat se ku ka të orë ki filan muslimoni. Aja është një krenari për ti, ovdezën, shka Allah dhu gjelar të kanë ngrit me imanin tanë, që dikujna i vjen marë me bon gjuna në prezencën tane. Ama kur dikujna nuk i vjen marë me bon gjuna në prezencën tane, dush me kontrolu vetë vetin tanë, me thonë, shka ka mune? Dishka nuk ko kanë regull me mu, jo ma tanë, shka të bon gjuna. Se atina mu i kam shefën zemra, ama ka probleme dhe të ti që atina nuk i vjen marë prej teje. So pleç kemi pas na. Sa pleç kemi pas na që i komplet një katun i ka ardhë marë pitina. Edhe s'kan guxov as gratë mi dalë për para. Po sa haxëllar kemi pas na që na përmahalve shkur ka kapërcije, filan hoxha ku kapërcen. Po sa haxiler kemi pas na që ka pa fol hiq, janë drejtu njerëzit. Sot, vend që me fol pleç e me fol haxëllar e me fol njerëzit e menqëm, folin kush ata matë voglit të cilën hala nuk ka nis me e tu jetën. Të cilët hala nuk e dinë se qka është e bardha dhe qka është e zeza. Kja është këtë rezultat i gabimeve tona. Për ata syje, nëse dojna me u regullu edhe me mshelë këtë vit, me pun të mira, të kërkojna falje. E Allahu dhu gjelal në i falë. E kur në i falë, Allahu dhu gjelal në i zbarë zemrat. E kur në i zbarë zemrat, e shofë mi dënjojnë pak ma largë, edhe e rujna një një tjetërin, se qaj i cili e runë këshin e ka rujtë vetë vetin e vetë. Ama qaj shka nuk interesohet për babin e vetë, frikë një ditë ka me blati se dhaj. E lusë Allahun dhu gjelal, me na uzu ka hajri dhe ka e mira. Lusë Allahun dhu gjelal, me na i falë gabimet. Lusë Allahun dhu gjelal, me na bon për atinve shka e shpërmend mi shpesh edhe pa e nda. Se qaj i cili përmend Allahun shpesh edhe pa e nda, Allahu janë gjallë zemrën atina. Lusë Allahun dhu gjelal, me na i gjallë zemrat tona, me na i pastru prej gabimeve. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa akhiru dawana, en ilhamdu lillahi, rabbil alemin.